Agjerimi është institucion e edukimit shpirtror dhe muaj i Ramazanit është periuda e dudzimit të vlerave shpirtrore dhe humane. Agjerimi po ashtu vendos një ekuiliber manitës në mes të trupit dhe shpirtit që gjdo agjerues të përjetoj një egzistens të harmonizuar paqësore. Mi gjitha të, shpesh herë shtrojt pëtja, si ndikon agjerimi në shëndetin e njerjut. E këtyre pëtjeve mbrëm ju kam përgjigjur imami Gjamis e Bubekër e Sidik Sevda Illa Kupi dhe mjeku Desaret Murati. Ata gjatë emisionit mjekësor shëndetje dhe njeru kanë thënë se agjerimi i muaj të shenjtë Ramazanit nuk ndikoj në përkesimin e gjengjes shëndetsore edhe për kunder aludimeve të atyre që si preteks për mos agjerim kanë dëmtimin e shëndetit. Ana shpirtërore është ajo për cilin edhe ka ardhë dhe vetë agjerimi. Do që njeri unë tja dedikoje që vërtet duke lanë ushqimin, duke lanë të hangë të pëmë, duke lanë fjallë të duke lanë vepra të të edukoj shpirtin e ti, duke mos i lan hapësir intrigave të shejtanit apo djallit, i cili më do mos mundohet tan kohë njeriu ta ktheje në atë gjendje të cilën i konvenon ai. I konvenon atij, që është një pasojë më e vogël, është ajo që ne përmendëm ti, jo, është stresi. Vija Islamit që një prej argumenteve më të mëdha është që njeriu të ketë agjerim, ta plotësoj agjerimin 30 ditë apo 29 duke e edukuar shpirtin e vet. Si të shpirti i edukuar, atëra ka shumë lehtë njeriu mi përballu. Por nëse nuk është, ato ka tek pse ë do të jepë ligjëratën nga më ndryshme apo konsulta mjekësor apo psikologu apo dikush sa i nuk nalë, pse i mungon diçka tjetër. Ai premrenda nuk ora E këto do thotë e edukon kush? edukon agjërimi. Ndërka që mjeku Desaret Murati ka thënë se gjatë agjerimit shkrien dhjamra dhe lëngjete te përta të depozituara në trup, duke ndodhur një e tyre në trup. A gjithashtu ka potencuar se agjerimin si shërim për shumë së mundje e kam vërtetuar edhe mjekët me renome botrore si dr. Deksej, Gjelb, Frumpsan, Noman e Pauqet. A normalisht unë si mjetë e përkraji dhe shpesher shemëllësht një mjet trajtimit të disa smundjeve, që për shembul sh obeziteti. Nuk është vetëm muaj i Ramazanit, ku tha dhe më herët, që është në kohët e vjetra, si Hipokrati, Aristoteli, pra ata kanë bajt, dhe më dietë, më stëmë, a se nuk kanë qenë musliman, pra dhe më kanë bajt dietë, sepse është shumë një send logjike është një send që punon duhet të pushoj. Pra njeri ju ouais, ak, bën aktivitetet tërë ditën, punon, pra bjen në gjumë dhe pushon. Gjithashtu edhe organet e organizmit pas një pune pra të përdiqme duhet pra të jip jemi kohë që të pushonin. Hoqë se vda Kupi, po ashtu të mbrëm ka shqeruar edhe kushtit e agjërimit të Ramazanit, duke elaboruar se kush është i liruar prej agjërimit. Në anën tjetër, mjeku Murati ka thënë se agjërimi gjithashtu ndikon në ulljen e stresit, në pushimin e organeve të sistemi tretës dhe të zemrës pasi si pas një studimi, zemrë atyre që agjërojnë ra rrëth 14.000 herë më pak. Po ashtu nga agjërimi edhe veshkët pushojnë dhe ripërtrien dërka një efekt tjetër, stabilizuës ka dhe tek diabetikët pasi ngrit nivelin e insulinës. Në fund, Hoxë Sevda Ilja ka kërkuar prej të gjithë besimtarve musliman që përveç agjerimit prej të ngrënit të pirave, duhet shmangur edhe dëshirave të nduese, shikimeve provokuese prej të folit përgojues, shpifjeve, ofendimeve, sharjeve prej të menduarit djalzor, intrigave, komploteve e prapaskenave, pasi si pas ti, kjo është ridimensioni vlerave të karakterit njerëzor.